Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Po ndiqni përmbledhjen orës 16, un jam Anibame. Ish kryetaria Lëvizje Socialiste për Integrim, deputetja Monika Kryemadhi ka bërë padinë në gjykatën e Tiranës ndaj Top Channel. Arsyeja është publikimi disa fakteve nga Top Media për pagesa të marra dhe të dhëna nga Kryemadhi për kompani të regjistruara në parajsa fiskale, por të vërtetuara që pas tyre qëndrojnë oligark rus të lidhur me Kremlinin. Faturat e pagesave janë bërë për shërbime marketingu apo fitime aksionerësh, sipas dokumentave që janë publikuar edhe nga mediat huaja. Padia civile Monika Kryemadhit ndaj Top Channel nuk ka për qëllim vërtetimin e fakteve publike ndaj saj, por goditjen e medias më të madhe kombëtare në aspektin financiar. Kjo duket qartë në kërkesën për dëmshpërblim prej 400.000 eurosh që deputetja e Partisë së Lirisë kërkon nga Top Channel. Në Qendrën Evropiane për Lirinë e Medias, Padia Kryemadhit njihet si lloj slab që synon intimidimin dhe rritjen e presionit ndaj medias për të mos publikuar fakte. Top Channel i bën thirrje organeve të drejtësisë që paralelisht me Padinë Kryemadhit të vërtetojë faktet dhe implikimin e saj me financimet ruse. Një 20 vjeçar u vra në Tiranë në një konflikt që dyshohet se lindi nga grindja për një vajzë. Steven Toshkzi u gjeti masakruar me anxhar këtë mëngjes dhe autor janë dy adoleshentë. Policia e Tiranës arrestoi një nga autorët dhe është në kërkim i dyti. Një shpërtim me tritol u regjistrua sot në banesën e Muhammed Dukës, teatrit të Leonard dhe Elis Dukës, të njohur për armiqësitë e tyre me të shumë kërkuarin Ervis Martinaj dhe për përfshirje në botën e krimit. Lënda plasëse ishte vendosur në katin e 4 në derën e banesës së 65 vjeçarit në zonën e Freskut. Nga shpërtimi nuk raportohen për të lënduar, por dëme materiale. Banorët shprehen të panikuar nga ngjarja. Jetoj pe 13 vjeç këtu në këtë lagje, komshi kam Muhammed Dukën. Muhammed Duka ka pasur probleme me fëmijët e tij, me shtetin, punën e tij. Çkusur ka mund tash ti që të më vrasin mua për çefin e teatrit. Shpërtimi ndodhi me 3:20, pa një çerek, ndodhi shpërtimi, u ngrita unë direkt, herda këtu nuk shikoj atym dynjaja. Ne kërkojmë siguri për herë të parë. Se brenda shtëpi dy plek pensionistat na vrasin brenda shtëpi, nuk ja kemi borxh njeriu. Leonard Duka njihet si rivali më i madh i bosit të lojrave të fatit Ervis Martinaj. Më 14 shkurt të këtij viti u arrestua nga autoritetet belge në Bruksel pasi u gjet armzjarri në banesë, si dhe një sasi e konsiderueshme parash. Duka akuzohet se ka gisht në vrasjen e Santiago Malcos, i vrarë më 27 gusht 2019, miq i afërt i të zhdukurit Ervis Martinaj. Votimi elektronik do të aplikohet në tre bashki në vend, Elbasan, Kamës dhe Vorë në zgjedhjet e 14 majit. Kreu i Komisionit Qendror Zgjedhori Lirian Celibashi, ndërsa mori pjesë në procesin e testimit të votimit elektronik në qytetin e Elbasanit, tha se pajisja ka 100% siguri në fshehtësinë e votës. Nga pikpamja e sigurisë dhe garancisë së fshehtësisë së votës, kjo pajisje ka siguri 100%, nuk ka asnjë lloj mënyre dhe mjeti për të identifikuar votën e votuesve. Nga ana tjetër, pajisja shumë e thjeshtë në përdorim për të gjitha kategoritë e votuesve, përfshi edhe ata të një moshe relativisht thyrë. Një ditë pas ndërhyrjes kirurgjikale në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, kryeministri Rama ka reaguar publikisht me një shënim në Facebook. Shefi i qeverisë shqiptare njoftoi se ka lënë spitalin dhe gjendja e tij shëndetësore është e mirë. Ai thotë se do t'i nënshtrohet rekomandimit dhe kujdesit nga shtëpia dhe se shumë shpejt do rikthehet aktiv në aktivitetin e tij politik dhe drejtimin e qeverisë. Euro prek minimum të ri historik në kursin e këmbimit me lekun, sipas kursit zyrtar të Bankës Qendrore. Euro u këmbye sot me 112.6 lek në rënje me 0.25 pik krahasuar me fundjavën e kaluar. Sipas agjendëve të tregut valutor, faktori kryesor që po zhvlerëson euron është oferta e lartë e monedhas evropiane. Ata shprehen se volumi i blerjeve të euros nga agjentët e këmbimit valutor është shumë i lartë në raport me atë të shitjeve. Lajmi nga rajoni. Parlamenti Evropian miratoi sot vendimin për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Miratimi u bë pa votim, pasi nuk ishte asnjë kundërshtim. Ndërkaq nesër, më 19 prill, do të nënshkruhet akti ligjor për liberalizimin e vizave. Hyrja në fuqi e vendimit nuk do të jetë më vonë se 1 janari 2024. Dy të mitur në Prishtinë kanë pësuar lëndime dhe djegje pasi kanë rënë në kontakt me energjinë elektrike në shkollën Faikonica. Nxënësit rreth moshës 15 vjeçare ishin duke luajtur në oborrin e shkollës. Gjendja e njërit prej fëmijëve është rënë për shkak se djegjet që ka marr janë të shkallës së tretë, ndërsa fëmia tjetër ka djegje të shkallës së dytë dhe është transferuar në kirurgjinë plastike. Lajme nga bota.
Një autokolon diplomatike e Shteteve të Bashkuara është sulmuar me armë zjarri, por askush nuk është lënduar, ka deklaruar sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken. Ky veprim është i pamatur, i papërgjeshëm dhe sigurisht i pasigurt, u tha ai gazetarëve në Japoni pas takimit të grupit të gështatës. Më herët u raportua se ambasadori i Bashkimit Evropian në Sudan, Aidan O'Hara, është plagosur pasi u sulmua në shtëpinë e tij në kryeqytetin e Sudanit Khartoum. Ndërkaq vazhdojnë luftimet në Sudan. Shpërtimet goditën kryeqytetin Khartoum teksa luftimet kanë hyrë në ditën e katërt pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme ndërkombëtare që t'u jepet fund armiqësive. Deri më tani pothuajse 200 persona janë vrarë në 4 ditët e konfliktit. Luftimet po zhvillohen midis forcave të dy generalëve rival, të cilët morën pushtetin përmes një grushti shteti në 2021. Forcat ruse kanë përdorur avion për të kryer sulme të reja ndaj pozicioneve ukrainase në rajonin lindor të Donjetskut, ndërkaq është raportuar për bombardime në rajonin Luhanskut, ku janë vrarë disa civil, si dhe ka pasur dëme të mëdha në infrastrukturë. Gjatë 24 orëve të fundit, ushtria ukrainase tha se ka mbrapsur mbi 70 sulme ruse në Bahmut dhe Marinka. Parashikimi i motit. Masat ajrore të paqëndrueshme mbeten prezente në të gjithë vendin ton, duke bërë që të kemi mbi zotërim të motit të vranët me rreshtje të pakta shiu më të dukshme në zonat lindore. Sa i përket temperaturave, luhaten nga 2 në 20 gradë Celsius. Këtu kemi përfunduar edicionin e radhës së shnorë 17.